Qëtu i kom 500 euro, ketë ka 10 euro. Hajde i gëzojna bashkë vim për Bajram. Zemër, a din kur është Bajrami? Nesër. Bravo! Ti ke fitu 10 euro. E ti, a din, zemër, kur është Bajrami? Nesër. Nesër dhe që edhe ti ke fitu 10 euro. Bravo, ti ke fitu 10 euro. Ti ke fitu 10 euro. Faleminderit. To më shio. Edhe ti e ke mirë, edhe ti e ke mirë. Faleminderit, faleminderit. Për Bajram. Thënë Bajram. Faleminderit, faleminderit. Ti ke fitu 10 euro. Faleminderit. Për hajt festa. Po ti të kam në TikTok. A shet byzylyka? Po. Okej. A dini cila festë nesër? Nesër festa e Kurban Bajramit. A dini atë? E këta shë këta janë ndalë me punu, këta këna me stimulu. Ty 20. Ty 20. Edhe ju të rritë, vazhdoni punoni sa ma shumë, motiv shumë i mirë. Qyre kjo e bën për qefit, edhe si për marrë si vogël. Ty kur të rritet, ko më bu një milioner. E shumë. Për hajr Bajrami, zemër. Faleminderit. Për hajr Bajrami ju kuft prej meje. Edhe prej Gostus. Festa Kurban Bajramit. Ma si dolën dy, merë dyja. Për hajr Bajramin. Hajr Bajramin. Për hajr Bajramin. Për hajr Bajramin. Që kamera? Say hi to camera. Me fat Bajramin. Për hajr Bajramin. Për hajr Bajramin, zemër. Në stani se shkot qesëm. Që? Faleminderit, mere. Zemra po vjen morra? Kurban Bajrami. Ho ho. Ho ho ho. Festë nesër? Bajrami. Për hajr Bajrami. E din se më kështë cila festë është nesër? Bajrami. O, për hajr Bajramin ty e zemër. U gëzof gjithmonë. Kurban Bajrami. Bravo. Urime Bajramin. Festa e Kurban Bajramit. Qarë, ha? Hej, qërë edhe ti, zemër. Merre. Po, zemër, merre. Oh. Hajde. Hajde. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Thank you. Bye. Bajrame. Bajrami. Që urë për hajr Bajram. Të këshio. Me ka she përfundum, ku po thuni me orë, a me bu rubrika tjera me fëmijë, se së ndaj nak në është për shumë.